Përshëndetje të nderuar shikues, në intervistën e sotme kemi zotëri Idris Orana. Zotëri Orana është kandidat për të parën e komunës së Çajirit nga Partia Demokratike Shqiptare. Zotëri Orana, mirëseardhët në ne. Mirëseardhët gjeta, ju edhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Atëherë, pyetja jonë e parë është çfarë ju bindi që të hyni kësaj gare politike? Duke pas parasysh se unë të gjithë këtu në Çajirit ku jetoj, po edhe ma gjërë, jam me profesion mjek dhe non-stop mirem me halë dhe problemet e qytetarve të cilat kanë aspektin shëndetësor. Mi për në këtë rast, dhjetë se gjithë kush për neve ka problemim dhe e ka është i detyrushëm që t'i jape kontributin për etnikumit dhe qytetarët ku jeton. Ka disa vite që jam, përveç që jam kryetari degës e Çajirit, njëkohësisht jam edhe kam qenë, se pasi që më baron mandati i këshilltarit në qytetin Shkupit, jam 8 vite, dhe jam përsa afër me njoftur me hallën dhe probleme me cilën ballafaqohen qytetarët me tekst të posaçëm qytetarët e Çajirit, dhe duke pas parasysh se ne në Çajir ku jetojmë qytetarët apo shqiptarët, se është një numër jashtë zakonisht i madh, nga ana e ishtë kryetarit në tri mandate, po thuaj se as pak nuk është ndryshuar gjendja e kaosit në çdo aspekt, qofshin në aspektin e kanalizimit, qofshin në aspektin e ujësielësit, qofshin në aspektin e infrastrukturës rrugore, që do të thot vazhdo një avaz i vjetër i diskriminimit dhe ketërizimit të shqiptarëve, që ishë në kohën e monizmit, apo të themi komunizm. Kështu që ajo e cila më stepërmi më ka inspiruar dhe më ka dhonat vullnetin që të mirem, është me vetëmi qëllim që njëherë për të të mund të akthej dignitetin, dhe jam mëse i bindur në vetë vetën që për një mandat, kur nëse fitojmë dhe jemi, jam kryetari i komunës i Çajirit, po garantoj të gjitha qytetarëve se jo 4 vjetë, 2 vjetë, sot isha në një prej notarëve, e kom nënshkruar një deklarat, nëse unë fitoj në Çajirë, ua garantoj të gjithve qytetarve që tre mandate që i ka pas Izet Mexhiti, unë të të bëj për 2 vjetë investime sa 3 vjetë, tre mandatet e ti. Nëse nuk e bëj një gjithë tilë, unë jo 4 vite. Mbrenda vitit të dytë, mbas mbarimit të vitit të dytë, ja dorheqe të parevekushme, sepse e ndi si obligim se njëherë për gjithmonë duhet të kemi një përgjësi dhe të kemi sinceritet me bashkë qytetarët të cilat jetojnë. Zotëri Orana, cilat janë ato hallë dhe derte të cilat më tepër i spikasin qytetarët nga kontaktet të cilat i keni me to? E që për ju normal paraqesin sfidë në qoftë se fitoni mandatin? Unë nëse marr mandatin, unë betohem se mbrenda një afati shumë të shkurt, të gjitha ata thojza, komandantët e Sallanas të cilat dolën dhe rrahin gjoks larga saj, kam faleminderohem të gjithë atyre ushtarve të cilët kanë pas një sinceritet dhe kanë luftuar për kauze shqiptare, unë kam respektin më të madh dhe i përkulem. Mirë po, duke i pas parasysh se në Çajiri jetojmë dhe njifemi edhe kemi fare fesni dhe e dim të kalurën e tyre dhe tash kur i shofim, njëtit ato persona janë pasuruar me miliona, duke uzurpuar parqe, duke uzurpuar objekte të shtetit e kështu më radh, që do të thotë se në një farë forme janë të kapur nga shtetit dhe as pak nuk kanë bajt llogari për qytetarët apo besimin që ja kanë dhënë. Unë garantoj që të gjithë këtyre personave, në një afat shumë të shkurt, do t'ua konfiskoj ato objekte të cilët kanë qenë pa leje dhe të cilët kanë bërë dëm qytetarëve të Çajirit, edhe duhet të akthej njerëzve të cilët kanë nevoj, qofshin skamlor, qofshin jetima, por kuptohet, dhe të formohen në komision tri palësh, nuk dhe tjetë vetëm nga ona e komunës së Çajirit, por dhe tjetë nga Esnafu, edhe dhe tjetë nga organizatat tjo qeveritare, edhe të gjithë ata të cilët kanë nevoj, do t'i sistemojnë, apo do t'i vendosim në ato për të cilët kanë nevoj në ato banese. Një, e dyta, unë edhe ju, edhe të gjithë ata të cilët kalojnë në për Çajir,
janë, mund të shofin, janë të prekshme, dhe të shofin se në për të gjitha trotuaret nuk kemi qarkullim të lirë të njerëzve, mos flasim për biçikleta e kështu me radhë, por edhe në rrugën ku është Jaja Pasha, të gjitha ato objektet të cilët e pengojnë qarkullimin e lirë, të cilët kanë marrë aktivistët, apo themi familjarët e atyre partijakve të Bashkimit Demokratik, Bashkimit Demokratik për Ndërkim, do të ua prishi dhe të ua mundësoj një jetë dhe një mundësi të lirë të qytetarëve në qarkullimin e tyre. Treta, ne mund flasim edhe arsimin, nëse flasim për arsimin, kemi ramje të cilësisë arsimin nga arsyeja apo shkaku që kemi partizim apo politika ka hyrë në çdo vrim, në çdo pore të jetës. Mund flasim për korrupsionin. Korrupsioni nuk është diçka të cilat nuk mund të flitet. Mund thuhet edhe e din botërisht, po ka pas edhe disa deklarata nga individ të caktuar, por një rast apo për një dokument ju është kërkuar rrëshfet. Kurse ai hallexhiu i cili ka pas themi edhe i ka taku me liç, mirë po për fat keq ki mentalitet apo kodin mental i cili është instaluar nga Bashkimi Demokratik për Integrim ka sjell në një shkatrim të indit kombëtar të cilët nuk i ka hije as shqiptarit, po edhe në aspektin fetar. Po ashtu, mund të flasim edhe për kulturën, mund të flasim edhe për shumë gjana tjera. Një për gjarëve të cilët unë në të ardhme, nëse jam kryetari i komunës e Qairit, ju premtoj një, për një afat shumë të shkurt, që do të thotë mrenda një vitit, një herë për gjithmonë, të regulohet përfundimisht çështja e kanalizimit, çështja e ujësjellësit, çështja e infrastrukturës rrugore, çështja e kanalizimit atmosferik dhe mos bisedohet. Ne jemi në shekullin 21, ne ende mirëmi me kanalizime. Duhet ju përkujtoj juve, gjithashtu duhet ju përkujtoj edhe të tjerët, se pjesa e Qairit, para se të bëhet si njësi e veçantë, e veçerisës lokale, ka qenë flasë për Serovën dhe Gazibamën, ka qenë pjesë e komunës qendër, do të thotë deri në vitin 2004-2005, kurse ne, të cilët kemi shkuar në cilën do qoftë metropol të botës apo të themit të Evropës, pjesa apo qendra, komuna e qendrës, është ma e regullume, është në aspektin infrastrukturën, që do aspekti është më rëndë, kurse kjo pjesë shifët se kanë gjenë mbrapa. Duat ju them vetëm një sendë, një lajmë apo një informatë, ju i një gazetarë dhe e dini kësë gjë, se falë juve, kini përcjellë edhe seancat e qytetit e Shkupit, unë si këshilltar i Partisë Demokratike Shqiptare, në këmëngret një iniciativë, duke ecur gjatë fushatës, e kum kuptuar, edhe pse jam i lindur në Shkup, dhe jetoj në Seraf, e kum kuptuar se në te shkolla të Fejus, ku është teqeja, aty e kum kuptuar që 72 apo 74 shpia nuk kanë kanalizim, ende jetojnë si në kohën e mesjetës, që do të thotë ka gropa septike. Edhe mund të paramendoni, kjo pjesë e cila ka qenë pjesë e komunës qendër, nuk kanë këto familje. Mund të paramendoni një temperaturë për 50, sukur që ki ishte rasti tashtë në këtë vitë, qëfar ere, qëfar mund tjetë për shemë dhe së mundjet të ndryshme të cilët mund të paracitim, dhe që jam bjek. Kështu që ju siguroj se në mandatin tim për një kohë shumë të shkurt dhe të realizohet kjo. Edhe pse du të atë që e thash edhe në fillim, kom siguruar 500.000 euro nga qyteti Shkupit, për shkak se kaloj iniciativa ime, këta të PD-is fillun reakcionet të bëjnë në të kryetari qytetit, pse është mundësuar, vend që të falemenderohen dhe të jenë mirë njohës për atë që ka kaluar, se ajo nuk ka shkuar të kumë, për ka shkuar të qytetari dhe e ka ndihmuar komunën e Qairit, se ajo nëse shkojmë edhe atë anën tjetër, të gjitha ato që janë rrugë ansore, janë në kompetencat e Qairit, jo të qytetit të Shkupit. Në këtë rast, me mënyrat e të mija, dhe me thonë edhe unë nga njëherë, besoni që nga vetë vetja gërditem, kur me gjitha veprimet
dhe format të cilat janë paraqitur në foltorën e qytetit të Shkupit e Kumpaçit nuk janë të hijshme, por nuk kisha formë dhe mënyrë tjetër përveç se t'ja marr hisën me zor aty ku duhet të mirret. Edhe u siguruan parat, kurse këta zotrit 2010-ën ish buxheti nuk realizuar, njëtët para kaluan në vitin 2011. 2011-ën nuk realizuan, kaluan në vitin 2012. Në 2012-ën ka marrë një firmë që ata e din, edhe ka filluar qojë se banë kanalizimin, sot e këse ditë prapë nuk e zgjithë për ato paratë që të janë kote didikume, paratë të shtëpi 72-74, prapë nuk është e realizume, kanë bënë dishka krisisht dishka tjetër. Po në të jetë për nderë, edhe nuk du të hi. Tjetra, është një fenomen edhe një pi ofertave të cilë t'japë, jenë edhe 2-3 pika interesante, duke pas parasysh se të gjithë ne e dim që kemi pas në kohën e sistemit munist, bashkësit lokale. Bashkësit lokale tash janë shëndruar në depo, magazine, apo themi strehim të qenve apo të kafshëve në për ato objekti. Nëse e marë mandatin dhe jam kryetar i komunës e Qajirit, premtoj dispersionin e administratës në këto bashkësi lokale. Pse e them këtë? Një, lirim i partizimit të skajshëm që është bënë atë në komunë, por qëllimi është dikun tjetër. Ne kemi digitalizimin apo kompjuterizimin e gjërave dhe duhet jetë administratori apo nënpunësi i komunës të jetë afër qytetarit. Qytetarit ketë drejtë lirshëm të hyjë te komuna dhe ta ndiejë atë si pjesë të shtëpisë vetë. E jo, shumë njerëz nuk shkojnë komunë nga arsyet, nga partizanët apo të themi ata të cilët në thojzë komandantët e Sollanës, nuk mund të hinë brendash nga shiqimi apo minjerë mënyra e sjelljes i jotë mirë. Edhe për atë arsye, mendoj se çdo kush i cili është në atë lagje, ne kemi 6 apo 7 bashkësi lokale në kuadër të komunës së Qajirit, edhe atyre është më lirshëm dhe qkojë qytetarit të paraqesin një ankesë apo të marrin një dokument të cilët ka nevoj. Mendoj që kjo është një për mënyrave të cilët dhe t'jemi ma afer qytetarit. Edhe një gjë tjetër, e cila në emisionet tjera nuk e kompetencu, edhe pse unë nuk i hek e identitetit e më kumtar, po edhe asti i fetar, edhe ndihem krenarët për njërën edhe për tjetërën, mendoj që ne nuk mund themi për shemblë se komune e Qajirit nuk ka gjamia. Edhe mendoj që këto trashëgimi kulturore janë, duhet gëzohemi dhe duhet i kultivojmë. Mendoj që njëherë për gjithmonë babalarët tanë, apo themi të afrëmit tanë, mos t'i bim në pozicion që t'japin 50 dinar, 100 dinar të mbledhin para për rrymën, për ujtin e kshëmërat. Ato i marë përsipër si kryetari komunës që ne t'i mirëmbajnë, qofshin edhe muzein të cilët nuk e kanë legalizu, të UÇK-s për të cilin ka 2 amandmane, të cilët këshiltarët e BD-s e kanë votuar kundur, unë kom kërkuar nga qyteti Shkupit të ndahen 1.200.000 denar, 20.000 evra, nëse nuk gabaj. Mandej, ka gjërat tjera, si rasti të flasim për shumë anomali të cilët janë prezent, qofshin për qashin, mendoj që projekti që është tregu i qelbërt, nuk është projekt funksional. Pse e them këtë? Mënyra e paraqitjes qëtë në kate, faktikisht e mbulon hyrën e qashis. Ne duhet prapë të krenohemi se qashia e Shkupit është një qashi e cilë është më e madhe në Balkan. Ajo qashi, ne duhet ta t'japim frim, t'japim jetës e qashis. Para të arsye, mendoj që ky projekt final nga ne kryetarit të komunës, gjësisht këshillit komunal, është, mendoj që është i gabushëm. Ne kemi projekt. Projekti jonë është projekt nëntoksor. Pse e them këtë? Shkaku nga arsyeja me projekt nëntoksor dhe mundësimin dhe adaptimin e të gjitha atyre tezgave të cilët i janë në tregun e gjelbërt, mendoj që duhet t'i japim mundësi dhe shansë
që ato mos t'jenë këtë forma si kur tash që është dimri në minus 20, në minus 30, të punojnë në kushte shumë të fështira, po të ketë me të gjitha ato air condition e kështu me radhë, t'jenë, më do thamë, nën tokë, kurse edhe ato ushqimet, edhe kjo shumë me rëndësi, ushqime ku shkojmë në tregun e gjelbër, nuk tu t'i fajsoj, se gjitha ato të cilët punojnë mundohen t'i nxjerrin kafshatën në mënyrën e ekzistencës, po. Por ato nuk janë adaptuese, nuk janë kompaktibile me standardet, në standardet të cilët i kërkojnë të gjitha, domethënë bashkohore, të cilët duhen të jenë edhe në që siç thash freskët, po duhet të jenë të ngrira e kështu me radhë, e jo nëpër tokë kështu me radhë. Kjo mendoj që nëse bëhet nën tokë, edhe nuk ka kate se mund të bësh dy kate, një për veturat, një për tregun, edhe kjo të jetë shesh me fontana, me forma ndryshme, edhe të hapet. Pa fatkeqësia më e madhe, ju ishi dëshmitar, ju kur them, flas për opinionin, para disa muajve, një bashkëpunëtor i një funksionari të BD-s i ka vetëm si ka marrë tezgës që është nga ana tjetër. Në vend që për shembull ne kemi 2-3 objekte që janë ndërtuar dhe nuk i kemi futur brenda ato tezga, ne këto u kemi marrë këtë vend, këtyre punonësve atje, për shkak profitit apo interesit personal, edhe ka shumë gjëra tjera të cilat nuk duhet fajsoj, por për sipas asaj të cilat kam dëgjuar nga esnafi qashijës dhe të tjerëve, kam informatat të bushme rreth asaj se ka keq përdorime dhe ka manipulime me këto punonës. Këtë rana të rinë tash në shumë cikle zgjedhore, zakonisht jemi të zgjedhjet lokale, kanë fituar partit dhe jo kandidatët. Më tepër është spikatur mansia e partisë se sa kredibiliteti i kandidatit. A mendoni se është arritur në një kulturë, në një nivel më i lartë i kulturës politike që qytetarët votojnë më para kredibilitetin e kandidatit, pavarësisht se për cilës parti rri? Unë i takoj Partisë Demokratike Shqiptare. Edhe unë veproj dhe dhe të veproj njëkohësisht të realizimin e programit dhe ides të kësaj partije. Është e vërtet se ka të gjitha shqyqetat shkohet dhe dojnë ta relativizojnë situatën, edhe pse, edhe ju edhe opinioni, të gjithë ju thoni që akuzat mbas bombave e kështu me radhë. Unë ju them me plot përgjësi, qoftë kombëtare, qoftë fetare, se gjithë ata të cilët dulën këta si këpurva, edhe na fajsoshin dhe murën legitimitetin nga popli, partitë e reja flasë, edhe njëra, edhe tjetra, kam dëshmi, kur them flatë dëshmi, ende askund këtë keni këtë ekskluzivitet, ju tash për të herë parë jam të përmej, kam dëshmi që kanë marveshe me vëmëro dë pëmënej. Me vëmëro dë pëmënejnë për rondin e dytë, janë zhvilluar bisedat, kanë përfunduar. Cilat partit konkret? Të më thonë partit e reja. Të gjithë ata të cilët në akuzoni neve, se ne jemi shemar me vëmërone, ku e dihunit qka. Unë i them, Partia Demokratike Shqiptare ka qenë dyherë që në qeverisin me vëmërot dhe përmërejnë. Nuk thonë që ne nuk njifemi, por u a thonë me plot përgjësi të gjitha ato partit tash janë në skenën politike dhe garojnë, tash prap. Unë i them që i kanë zhvilluar bisedat dhe i kanë përfunduar për raundin e dytë me vëmëro dhe pëmëne. Kurse ne, si kur çdo herë, krye vetëm drejt, edhe njëherë ne intereson besimi dhe vota e shqiptare. Nga ana tjetër, është fatkeqësi, ne garojmë këtë rast, jo për pushtet qendror, garojmë për pushtet lokal. Edhe unë, me të gjithë potencialin tim, intelektual, përvojën që kam, qofshin si personalitet, po edhe në aspektin njohjes së punëve në veçeverisën lokale, unë ju garantoj se qytetarët do të kësojnë shumë benefite dhe do të kthej për 180 shkallë, 360 shkallë, për 180 shkallë do të kthej gjendjen në të mirën e tyre. Këtë mund të garantoj. Zotë Jorana, ju falenderoj shumë për kohën që ndatë për t'i shpallosur ide tuaj. Ju falenderit. Mersi.